PM dhe Dagz mbajnë premtimin, realizojnë tatuazhin e veçantë. PM dhe Dagz janë dym DJ-t më të përfolur të momentit që prehyrjes së tyre në Big Brother VIP Albania dhe momentet e bukura që ata dhuruan brenda shtëpisë. Së fundmi, djemt kanë qenë të ftuar në një emision ku kanë rrëfyer për eksperiencën e tyre në këtë rrugëtim, ndërsa kanë bërë dhe një premtim të veçantë. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. It's PM to the Dagz now, shkruhej në tatuazhin e të dyve, një shprehje të cilën ata e përdorin edhe në performancat dhe projektet e tyre të përbashkëta muzikore. Rikujtojmë se të dy kanë krijuar lidhje brenda shtëpisë së Big Brother, të cilat kanë arritur të vazhdojnë edhe pas vazhdimit të formatit. Thank you.